Të nderuar qytetar, i nderuar kryetar dhe ju deputet. Para se me dal tem, më duhet që nga kjo foltore me jauru Skënderajt që është shpall kampion për transparencë në indeksin e Institutit Demokratik të Kosovës, dhe që komunat tona në atë indeks janë 10-shën e parë 90%, kurse ato dy që ju i qeverisni janë poshtë 10-shës së parë. Kjo është demonti ma i drejt për drejt për këtë politikonin ma intrigus dhe ma përqarës që ka po historia bashkëkohore politike e Kosovës, i cili këtë ata politikan që ka nërë nga e pjesë e drenizës, respektive nga Skënderaj, i ka përmbledhë me një fjali hojna, hojna, hojna. Pro, demonti është kjo, sepse PDK mës ulerite. Sepse PDK nuk e ka bo këtë indeks, po e ka bo Institutit Demokratik i Kosovës. Urime edhe me zhvetum Fadinurës e nënkrytarit Sami Lushtaku. Tash, po bënit pa mundërën sot ju për me jarësytu këto hajnit e gjithë të skandale, e gjithë të shkele që janë bërë në këtë ministri, zonjë nderuar ministre. Po dëni me i binë qytetarët, vazhdeni me pagu taksat, e na vazhdena me avjet taksat, e me avullu milionat, edhe ju mësë me po se që ka pëndodhë. Unë pata me ndu që me Martinin, edhe me ato 300 milion shet në kek, e tjera, tjera, për cilat po e toni, e keni arrit kulmin, po tash jam i befasum se si kjo po bën garë me ata Martinat, po më duket se kush ka me vjedhë ma shumë, e si kanë ma avullu miliona ma shumë nga kjo budget i këti shteti. Disa nga këtu, vetëm disa nga këtu, disa o thënë nga kolegët deputet. Me 25 mars 2022, keni autorizuar jashtë leshëm të nëzohë një person që nuk është shërbju civil, me në shkru kontrata 15 milionëshe. 15 milionëshe më agjin, jo 15 euro, 15 milionëshe 139 përfituzve, grante, parate, cëla nuk dhjet se ku janë sot, shumica aty në thonë që si kanë morë. A keni përgjegje ku kanë metë këto pare? Ku natës së këti kërministrit, e përsëris, ku natës së këti kërministrit, nërë minë pak ashtica, e punësuar si monitoruse e projekte në gadët e projekte e CERP, edhe pse banka botërore nuk ju ka autorizu pagesën, ju ja keni bo pagesën jashtë letëshëm. Pse, zonja ministre? Sepse është zonja kunat, anë kupton. Investitor strategjik e keni pasi që fa kanë raportuar mediat për Kosmon dhe Foods. E jep një dikun të Arilaci, dikun atje të Fush Kosova, me qindra hektarë në vlerë 11 milion euro, pa e po garancionin bankar, shkelje e jashtë zakonshme e ligjit, e drejt për drejt. Pa adipsem për më pëlqeni se nuk hek një dorë me vjedhë që nga ata që qushin në për kafiteri Paragon Bloka e derit e 15 milion shët. Ma nuk kja hëshni dakikin kur pëvige puna për mja vullu këto paret e taksa paguzve. Dhe si zakonisht, pra vim të pjesa humoristike, sepse nëse asgjës keni arritë, në kam thonë nivellin e zbavitjes kështë shri, me keni ngritë kogja shumë. Keni ble grur nga kompani ndërtimore në Turqi. Kujdes se tash gruri mas pojë spedim ku është se pëtë se kështë shtetërorë, në amë të rezerva shtetërore, po kujdes se mbës pjodel aty në i hekora, që gjithojnë ta punëtor të armatura, goshda, baskia, nëjse. Tash keni ble 1 milion euro për vaj. A vaj u lirë, a kësi vaj që i thonë, a përden që i thonë, zëjten. Dhe ku e keni ble tash këto, a mësë se keni ble në salën në ndullimit dykon, a më tënë, se kështu për shqet një komplet natyrat e të bërit biznes, në fakt kontrabon në emën të taksat tona. Nuk eksiston në vefaqin Turkish Exporter, kërkun kjo farë kompanije e ndërtimit që përshit ka grurë, dhe është e vërteta që tha zotë Reqiza se në atë kohë nga Turqia në eksportu me 37 cent, kurse ju keni ble me 42 cent. Pra, jënë këgja dohajni të mëlaja. Keni bloku që mësë me thoni keni refuzu disa projekte shumë të mëla, kapitale, investimi për energji, të cëta shkojnë në vlerë për 775 milion euro. Tash nuk për lecej krejt, po ju e dini për cilat projekte për flasim. Të gjitha këtu janë letësisht të evidentuara, madje edhe disa për këtyre shkeljeve ju mund të zini në rekomandimit e auditorit që ka bë ministrisë së juaj.
Po çka na zbavit një prapë, na bën me keshush prapë kjo mënyra se si me çdo kush dëni me mbrojt të hajnin edhe plus me na ushit këtu si shenjtor. A kupton? A dhe shuj bje kjo punë, unë këtu në malë bregdidit ku jam rritë vitet të dheta, i këmë bas një atë dy koshi, kanë qenë kësi hojna, i thëshin që vjetën e për Itali, ata i thëshin e për Shpani, në për Spojnë. Edhe kër u këtheshin këtu me miliona, e regullun jetën kogja shumë, përshin bashkëpunëtor të udhëve, së parsaj njëron njerëzve këtu të caktumë, sepse ata i mbronë të krimi vetë, edhe na thëshin atë proverbin italiane, ata na e solën Kosovë. Thëshin, dëgjo, kreti kena bo, asgjës na u ka falë, kreti kena vjedhë vetë. Edhe këta, kumëton, asgjës ju ka falë, kejt pi vjedhën vetë, edhe di që ja kupte që është mundi madhë, mi avullu e mi vjedhë gjithë këto miliona. Tash keni vjetë shumë ogjin, me Martinin, me Kekun, me tash edhe këto skandalet e kësoj ministreshës, dhe kjo e vërtetën, që kjo partia juj është mbështetur në ajni, në kriminell, në të inkriminuar të diktaturës e regjimit të djeshëm Jugoslav dhe të inkriminuar të regjimit të sëtëm të rritës si në keni stablu ju. Bojën e ajni, si ja ka shpërndo, Martini, a disa bukurë, sigur të Charles Darwin i prof, mësit po shty, të prejardhja lojeve, kër e spjegon të se pëmët, i ngjyrosin frutat me ato ngjyrat e ndezona që mi të hek zësht në ardhë mi hongër pëmët, edhe njëkosisht, duke hongër pëmët, me shpërndo farën e tyne. Tash, jeni ngjyros me bojën e Martinit, edhe apesën i këtë farë, jeni të shpërndo, qaqë shumë, qaqë modhe, masivisht, sa që shambli ma eklatant dhe simbolik është këtu të kjo zonja ministresh dhe resorit saj. Mirë, mund është edhe me vjedhë pare, nështë në e ditë edhe hetosh, edhe përgjigjësh për to, por mësë se vjedhë historinë, sepse së përdu me bo këtu folklor, për e vërtet, aja që keni bo me revistë franqezë, atje ka qeni skandalë shumë ironë. Minimalisht, ata që kanë letëzu, e besej që edhe ju, e kuptoni që këta këpëshit të në verjurë, slavet kanë artë në shekullën 7 dhe ne kemi qenë këtu si pasardës të atyre që dimë. Nëse ti nuk i besen autorëve shqiptarë që kanë shkru për këtë salë, mund është me zhjede në autorë të huj, ta zëmë Aleksandar Stipçevic apo dikon tjetër dhe pas taj bindësh. Kurse ata që ti ju kërë referu atje manastira dhe kishat sërbë në Kosovë, kanë qenë dinastia në manjeqve që kanë orë të dikun 1110, e pas taj kjo dinastia dhe shumë dinastit e tjera sërbë nga 1240 deri 1455, kur ka orë për ndërja otomonë në Kosovë, respektivisht në Balkan, ata i kanë dërtu këto kishat me cëllët të jashtëzakonisht jekrenu në atëfar postimi. Po mirë, ke mujtë edhe ma keqë, ke mujtë nështë ta me citu edhe poezijën e Milan Rakicit për Simonidën, në të thënë ata thujnë se Arnautët Shqiptarja prejnë sytë në manastirën e Grashanicës, shushu që s'ke shku dhe atje. Për shto shkelje, edhe shto skandal edhe avullim të miliona, ti ishtë dashtë ministre mi hongën një 37 vjetë burg, e jo më në netë këtu. Po minimumi që ka mërësh me bo ato që ka kërkun edhe kolegët, pra Dorheqen. Po kush me jam Dorheqe, sepse po ju shikojmë juve nga pikpamja CV-së edhe nga pikpamja biografisë, keni përgatitje profesionale shumë të lodhur, kurse sa përket integritetit moral dhe shëshëror asë që bëhet fjallë. Ja Dorheqe shpëtoa vetën edhe në lirë dhe neve nga këto debate, sepse faktet janë në dritën e djelit. Janë shumë miliona të zhdukuna, nuk për djetë ku janë, përse da të unë presë përgjigje nga ju. Fajnë njëve.